Bora Zemani ka festuar me miqtë e saj të afërm të njohur të showbizit shqiptar, por sigurisht edhe personazhe nga emisioni i dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka festuar ditën e saj të lindjes dhe të ftuar special ka qenë Klajdi dhe Bruno. Të dy kanë kënduar live për Bora Zemani dhe për të ftuarit e saj. Kënga që kanë rënë më shumë në sy ka qenë Kur ti të jesh pa mua, kujto dikush të dom. Bora Zemani kujton me Bruno dhe Klajdin, duke kujtuar kështu Donaldin dhe kohën që ai është pa Borën, se si do të shkoj jeta e tij pa të, pasi Bora Zemani ka pasur një dashuri goxha të madhe për Donaldin. Shumica e këngëve të kënduara në këtë fest që Bora ka organizuar sigurisht lidheshin me historinë e dashurisë së Bora Zemani dhe Donald Veshaj.